Kofshi Zoti, hajde deri ram mu o vlla. Deri ram thuj ta maroj ta nisi helikopterin pa fuzë. Nëse të besoj unë, të besoj. Hajde ram o vlla, kofshi Zoti. Nuk ka as frymë që ka pas ma herët që u cilësojke një frymë opozitare ose çka do qoftë. Mbledhja e nënshkrimeve është çështje e interesit të klubeve kujt i besojnë. Nëse klubet janë të kënaqura me një funksionim aktual të federatës, me një rrjedhë qysh është tu vazhdu, kërkush nuk merr risk me i dhonë dikujt tjetër me pikëpyetje kur diçka është tu funksionu që ata kanë Pse bën partitë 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 në politikë, pse bojnë fushatë? Pse shkon Albini në Pejë vërtet aty? Vetëvendosje, vetëvendosje. Pse bën? Me fitu vota, po? Po. Ti në kofshi Zoti del fitoj. Kofshi Zoti, hajde deri ram mu o vlla. Deri ram thuj ta maroj Ta nisi helikopterin pa fuzë. Nëse të besoj unë, të besoj. Hajde ram o vlla, kofshi Zoti. Bëni 15 nënshkrima, më në herë. Lalaj pa fuzë. Po s'un ta nis pa fuzë. Ta po këqyri me nis helikopterin pa fuzë. As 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 rrota s'kan. Po lemër mos bëni ai gore. Ani është të fluturu për avo. Po lërë se s'bohet kështu s'bohet, nuk bohet kështu o vlla. Nuk bohet kështu bre. Folëm Veç seriozisht. ta përfundon drejtori, se i në më hak. Do me thonë nëse klubet janë të kënaqura me qato investime që po bëhen, normalisht kërkush nuk don me vnu në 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 pikëpyetje diçka që po funksionon. Parimi për me ardhë për ma mirë normalisht që gjithmonë kër, kërkesat janë tilla. Po klubet nuk janë bash qaq naive, do me thonë qysh po menojmë na ose opinioni se mund të jetë zgjidhën. Zgjedhjet në futboll janë të komunitetit mbyllun, dihen kush janë votues. Nuk janë zgjedhje të përgjithshme si në Kosovën qysh votohet për ose në zgjedhje komunale. Jemi tu folë për një strukturë të vendosun, të përzgjedhun, edhe njerëz që e dinë kujt i besojnë, do me thonë bashkëpunimin. 78 vota, dikone se s'gaboj. 56. I dihet kujt i besojnë bashkëpunimin edhe frytet e asaj çka e kanë marrë në vitet e fundit. Edhe për me i lyp dikush nënshkrimet, normalisht që ka me premtu. Tash kur shkon me premtu, ti dush me ditë a je në gjendje dhe ata e dinë, sepse kanë një eksperiencë afat gjatë, mi besu dikujt me një projekt që vjen, ose nëse është dikush që është i përshtatshëm për atë punë, ose nuk është. Kërkush nuk është në gjendje me vnu pikëpyetje investimin e vet dhe menaxhimin e klubeve që po folit me miliona që vërtet i kanë tejkalu milionat e investimeve nëpër klube. Po shumë e thjesht. Ishte më drejtë që gara të jetë me zgjeruar këtë rast. Që t'jep që ato pare, as t'jep veç që ti po t'jep e me bo ato Po, pare. shumë e thjesht, Ai po, do në rezultate konkrete, investimi që i ki. Ai ka njerëz, ka rrugë ligjore që të përndjek ty nëse ti ja keq përdor ato mjete financiare. Ai ka vendet ku mi qu ato. O kjo, se këto fol edhe javën e kaluar 26 vota, 27 si qafe. Po këtu është shumë e thjeshtë. Po këtu është shumë e thjeshtë. Edhe vetë për Janë 10 klube Superligës, 10 klube Superligës i kanë ka dy delegat, ka dy vota. Janë 18 klube të Ligës Parë kanë ka një vot, janë komisionet, janë ligët rajonale, shoqatat e kanë ka një vot, ligët rajonale kanë, shumë e thjeshtë, janë 56 vota. Pi 56 vota. Unë jam për me konë garë, jam për me konë 2, 3 në garë. Po ti nëse e bën me një nënshkrim, dy nënshkrime, aty bota, di qysh bota aty, kur e zgjedhi kryetarin?